Futbolli në vitet 50 ishte kthyer në fe. Stadiume të mbushura plot, interesim i jashtëzakonshëm, por dhe një rivalitet i papar mes dy superklubeve të kryeqytetit, Dinamos dhe Partizanit. Në ditën e 6 të kampionatit kombëtar të futbollit, në stadiumin Kemal Staffa u ndeshën Partizani Shtëpisë Qendrore të Ushtrisë Popullore dhe Dinamoja e Tiranës. Skuadra e Partizanit zgjedh kushën, ndërsa dinamovitët shkelmojnë topin e parë. Topin e parë pret Malikjati, portieri i Partizanit, që tani largon rrezikun nga porta e tij. Një minutë më vonë zbritje në portën e Dinamos. Deda futet në zonën e rrethësisë, por pa rezultat. E 5-ta minutë ndeshjes, Lubonja shënon golin e parë për Dinamovit. Goli nuk duhet të dekurajoj 11-shin e Partizanit. Tani ata ndodhen në gjysmë fushën e kundërshtarit. Çfarë gol për gjegje dinamovitëve brenda 4 minutash. Pas pushimit, loja fillon akoma më energjike. Dinamovitët duken më aktiv. Shpejt dhe futbolistët e Partizanit fillojnë të marrin veten. Vau, kush do të fitoj? E 35 minuta ndeshjes dhe dinamovitët shënojnë golin e tyre të dytë. Tani loja është më e gjallë. Vogli i Dinamos duket i shqetësuar. Një minutë ka kaluar nga goli i fundit i dinamovitëve dhe Partizani barazon. Rezultati 2-2 nuk ndryshoi deri në fund të kësaj ndeshje interesante.